تقدرش تفسر إسرائيل المئراج. الله جل شانه مفوتين أبسلوت تتي أدرغوي بنغمير صلى الله عليه وسلم نإسراء أبستين المئراج. إسرائيل أشت نيؤثتب إشبيت مير بو تشكا تبون بري توكس نتوك. Ndërse fjala Mi'raj është një udhëtim i shpejt që ka të bëj prej tokës edhe në qiell. Allahu Xhelashanu në Kur'an thot Subhanalladhi asra, Allahu është ai i cili e urdhënoi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam të thonë bi abdihi lejlen, me robin e tij natën, min el mesjid el haram, prej qabës, il el mesjid el aksa, në gjamin e quajtur aksa, e cila gjindet në Quds. Mirë po të ne, në përlajme këni ndëgju me emrin Jerusalim. El ledhi barek na haulehu, që ne kemi bon krejt bereqet, gjamin aksa dhe qka ka përrethësaj, li nurjehu min ajatina, që ne t'ja u të regojmë argumentet tona të gjithve. Allahu Xhelashanu me këta jet argumenton se pejgamberin sallallahu alaihi wasallam e ka dërguar në Isra edhe me shpirt edhe me trup, sepse shumë polemika ka pas, shumë debate, a ka udhëtu pejgamberi islam në Isra dhe në Miraç me shpirt apo edhe me shpirt edhe me trup. Allahu Xhelashanu kur i thot Kur'an robit rob, qëllimi dhe aludohet edhe në shpirt edhe në trup. Nuk mundet me qenë dikush rob pa mos me pas, pa mos me i pas të dijat, edhe shpirtin edhe trupin. Allahu Xhelashanu thot Subhanalladhi asra bi abdihi. Do të thon abd gjuhën shqipe do të thon rob. Robi e ka edhe shpirtin edhe trupin. Thot Ibn Qayyim al-Jawziyja rahimahullah, është e vërtet, thot alës sahi, që nuk ka mendim, edhe pse ka njërës, mirë pa ata mendim janë shath, janë të largë ta nga e vërteta. Shumica djetarve, bilë 99% djetarve thonë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka udhëtu edhe me shpirtë edhe me trup. Prej el mesjidul haram, këto është obligative me shtjaru një qështje. Për nga vej shtam s'ka shku prej qabës, s'ka shku prej shtëpis vetë, sepse ka qenë në shtratin e vetë. Dhe ka orë Gjibrili, e ka marrë, ja ka dhënë burakun. Burakun është një kafsh, kafsh me madhe se gomari, me vogër se mushka, ndërmjet mushkës dhe gomarit. Mirë po ta shtinë që fse nise e merë një mushkë edhe një gomarë dhe krahëson burakin gabim e ki. A e kupton, dhe me thonë, disa qështje kërë stjarohën në islam nuk krahësohën. Ta shë mos e merat, për që imot dykush e ka me rakë, e ka një kalje dhe a e thërë ta shohë sa mund nga me shku shpejta, mund nga me shku burakin, së nga shkon. Nuk o qëllimi ta shë me të regu sa Allahu Xhelashanu i ka dhonë fuqi, shpejtësi buraku, të është e vërtetë. Por pejgamberi islam ka shku prej shtëpis vet, Allahu Xhelashanu thot Mesjidul Haram. Ju që keni qenë në haç, jo kanë shpjegu haxhallart ata udhëhecit se xhamia në qabës ka qenë ajo që është tash. Apo? Ajo shumë më e vogël ka qenë. Tash është më shumë e madhe. 1 milion musliman vetëm brenda në xhami. Poshtë katipari diti i tretë kështu më radh. Por edhe jashtë 1 milion, dhe me thonë, tash më brenda gjamis është edhe shtëpia e pejgamberit islam, vendi ku falë. Nuk është në gjami më brenda, për natë mermerin, atë shtrojen që e ka më larkë. El Mesjidul Haram, djetarët kanë thonë, krejt Mekja është Mesjidul Haram. Në krejt Mekën, ka kufi Mekja, ku është harem edhe ku nuk është harem. Në qofë se kishim pas mundësi me e bon qabën ose gjamin të madhe, e kishim bon sa është Mekja, deri ku i ka kufint. Harem, për shembull, edhe qabë, Mekja është harem me kufin,
edhe Medinja e ka haremin e vet. Kur namazi, dietarët kanë thonë qabe, nuk është 100,000 sevape vetëm në xhamin që tash është ndërtuar, po edhe në të gjitha xhamit tjera. Do më thonë, Mesjidul Haram, ku thotë Allah në Kur'an, ku e ka qëllimin që ka shku pejgamberin prej qabës në Isra dhe Miraç, por prej shtëpisë vet, por edhe shtëpia e pejgamberit dhe shumica e qytetit Mekke hin në atë emrin e quajtur Harem. Pasi që ka arrit pejgamberi në Kuds, në qytetin e Palestinës, ku sot e kësaj dite kanë problem muslimant me jahudit me qifutët. Inshallah, Allahu Lëshanu ju ndihmon muslimanve dhe i shkatran qifutët. Ati atë burakun e merë dhe lidh në halkën e derës së xhamis. Burakun për jamislam e lidh në halkën e derës së xhamis. Dhe i takon të gjithë pejgamberët dhe del imami pejgamberëve. Pastaj kjo dhe me thonë Israja është kur dhëton kështu drejt, ndërsa Miraç dhe me thonë prej po shkon lartë. Pastaj shqarohet në përmet haditheve se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej në Kuc udhëtimin e parë ka pas në qiellin e kësaj bote që quhet qielli numër 1, duke e ditë se sipas hadithit janë 7 qiell. Prej qiellit parë për medalti i diti pejgamberi ka thonë janë është ujë, prej qiellit parë deri te i diti është ujë. Sa është ujë? 500 vjet më ecën në kam. 500 vjet duhet më ecën në kam për me kaluat ujin dhe më arrit te qielli ditë. Prej ditit, sa është qiell, Allahu alem, pastaj prej ditin tretin prap 500 vjet ujë. I 4, i 5, i 6, i 7. Ku të arrij 7-in është Sidretul Muntaha. Sidretul Muntaha do të thonë perdja e fundit. Pastaj mbi atë është Arshi e kështu me radhë. Ta sa janë të kuptuesh me këto për ne, vetëm atë që në ka thonë Allah në Kur'an dhe përmë shumë, se për ndryshe, shkenca deri tash asë gjanë s'ka vërdetu në lidhje me këto që i përmendim. Mirë po nëse musliman, e kemi besu 5 kushtet e islamit dhe 6 e imanit, apo? E të imanit, që ka dhe me thonë, mi besu librat Allahot, mi besu me laqët, qka ka në libër, apo? Në Kur'an, çka ka thonë Allah duhet me besu, edhe pse nuk e shofim edhe nuk e prekim. Do më thonë, këto është dalimi ndërmet neve muslimanëve dhe tjerve, se shumica e fejve, disa qështi i kanë me të prekme. Thot, pa e preku nuk e besoj dhe pa e pa nuk e besoj. Ne mi anis, mës mi besu qështjet dhe sendet që nuk e shofim, atër gjimsa e fejtë dhe që së tamam. Allahu nuk e shofim. Po në fund fundit, asni për nga merë, në sot që jemi nuk e kemi pa. Veç kemi ndëgju me transmitime, me laiket nuk i shofim, gjenet nuk i shofim, shejtanet nuk i shofim, po adem e ma kollaj, gjumin nuk i shofim, zemrën, a e shef dikush, zemrën ku i ka, i ka thonë doktori këto, edhe mo hitë se shefaj, mushknit a i shef, shumë normal edhe nuk i shef, gjakën nuk i shef deri se e pret, kur del jashtu për një mekana, i gjakë e i bardh, mirë për të ruzat e kuqë e bëjnë të kuqë, edhe diku si të shohë e gjakin edhe frigët, i në friga. Po du me argumentu se njeri unë trupin e vetë ka sende që nuk i shef. Gjumin e shef gjumin. Ka vinë si shkon, ku flenë, ku rrejë, që fangjire ka. A e shef, nuk e shef. A e beson që i ki gjumë. Po krejtë thona, po bi me fletë, pa kësë jam i lodhur, pa gjumë jam. Po ku e di që gjumi eksiston? Ku që i ka vërtetu që eksiston? Shkenjë se ka vërtetu që i ka gjumë, më argument, se ka vërtetu. A me e pranan, për atë shkak të ndërshëm vëzhe, ne si musliman e kemi për obligim fars, mi pranu gjërat që i ka përmendë Allah në Kur'an dhe për nga mirë sallallahu aleyhi sallam hadith. Dhe me thonë për e mështamu të tonë në qjellin e parë dhe takohet me babën e të gjithë njerëzimit Ademin aleyhi sallam, e përshëndet Ademin aleyhi sallam, Ademin sallam i shprej mirëse ardhje, ja këthen selamin dhe thot, unë të pranoj ti për pejgamberin e fundit, për vult pejgamberisë, dhe ja tregon shpirtrat e shehidave nanën në djathtë dhe shpirtrat e të këqive dhe të likve
nënën e majtë. Pastaj prej qiellit parë shkon ditën. Atje takon Jahjen alayhis salam, Zekeriajin alayhis salam dhe Isën djalin e Merjemës alayhis salam. Edhe me Isën kontakton, jep selam, Isa alayhis salam i thotë edhe unë të pranoj për vult pejgamberisë. Shkon qiellin e tretë. E takon Jusufin alayhis salam e përshëndetat, Jusufi alayhis salam e pranon për vult pejgamberisë. Shkon qiellin e katërt. E takon Idrizin alayhis salam. Edhe ati jep selam, ja merr selamin. Me dhon selam o sunet, me marr selamin o zhvajgjim. Dhe edhe Idrizi alayhissalam e pranon për vull të pengameris. Do me dhon për pengamer të fundit. Pastaj shkon qiellin e pest, e takon Harunin alayhissalam. Jep selam, ja merr selamin e pranon për vull të pengameris. Shkon në qiellin e gjasht, e takon Musën alayhissalam. Këtu do të ndalim e pak. E përshëndet Musa a.s. Ja këthen selamin Musa a.s. I thot ti të pranoj për vull për nga miris. Do të kaloj njerë pas të do të thejemi. Në qiellin e shtatë e takon Ibrahimin a.s. E përshëndet edhe Ibrahim Islam e pranon për vull për nga miris. Pas të shkon Sidretul Munteha. Sidretul Munteha është perdja e fundit. Prej Sidretul Munteha shkon në Bejt el Ma'mur. Do me thonë horizonti më i lartë. Edhe kjo është e pa kuptim për ne. Do me thonë toka duke pas parasysh që është rumëllakt, ka i bjen horizonti më i lartë se ne këtu ku jemi në vinë kështu të naltë. Ama atje në rëneve në Australi ju vinë ative të poshtë vinë të natë. Edhe kupton njeri o dhe se kupton. Por qëllim jo nuk ka nevojnë me hinë në filozofia, por duhet me pranu që si ka ardhë, sepse njeri o ka krije në vogën me anis të punë ketë mi kuptu mundet mi plas krija se një duron janë punë të habitshme. Por shemë tash njerëzit ende kanë mendimet kundër të sa mundet me shku dikush në hanë apo nuk mundet. Edhe pse unë e pranoj që kanë qenë han njerëzit, që teknik, teknologji s'ka problem. Mirë për kohë gjallarë që thonë, jo, basa ato janë vëqë më abet. Pse se kina vërtetu në vetë. Si dhe qoftë, të janë tema shumë të vogla para që jemi duke folë. Ne jemi duke folë temën më të madhe që ka ndodhë ndo njëherë, dhe njerëzit, diku që ka pranu, shumica e kanë kundërshtu në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Të ndërshëm dhezë dhe pastaj për jështam shkon të Allahu subhanu t'ale. Mirë po me vete e ka pas dhëmë është afru Kabe Kauseni au Edna. Kabe Kauseni, Kauseni au në klapa. Në klapa, për shemëll, në shumicën e rasteve shkruat një fjallë, në vogëlës një fjalli e shkurt në klapa. Ty nuk mund është kretë librit në klapa me shkrujt. Apo? Por diçka që është e pakuptimt e vendosë në klapa. Kabe Kauseni au Edna, shumë afar Allahu Gjeleshanu ka qenë për nga mirë sallallahu aleyhi sallam. Mirë po me vete ka pasë e Gjibrilin. Pastaj Allahu Gjeleshanu i thotë Muhammedit aleyhi sallam, ti prej sot i ke 50 namazë obligim ditën dhe natën. Në më thonë, brenda 24 orëve Allahu Gjeleshanu e ka po për në stanë 50 namaz e obligim. Për në stanë ka thonë e pranoj se pranoj so vetë, për në stanë e pranon e se pranon. Por obligimin e ka marë, mirë po për në stanë ka thonë kështu. Dihere kam po Gjibrilin në formën e vetë që e ka kriju Allahu. Njerë në tokë, njerë në qilë. Në me thonë, këtë rasë thotë Rëahu nëzletën ukhra inde sidretil munteha. Në më thonë atjen qilë lartë e kam pa, thot Gjibrilin edhe njëherë, në formën e që ashtu se e ka kriju Allahu. Në më thonë krejës për të habit. Unë e përmendën njëherë me një hadith për më shtamë thot 600 fletë. A më sajnë ato fletë? Të më shemëllë, aeroplani mëj madhe ka fletën të azom 20 metra. E tash tja e krason fletën e aeroplanit jumbo jet Boeing
7, 4, 7 azam, cilë më i madhi. Me atë fletën i Gjibrilita. Tash në asë një farmonire nuk krahësohën këtë punë. Thot për mështam, kër e kam pa në tokë, prej tokë i Gjibrilin, kështu në qjellë, hitë su ka duk qjellë, vetë Gjibrili. Sa krejës e madhe. Krejës më madhe, dhe më thonë, që e ka kriju Allahun në botë, që mundën me edit njerëzit, është Gjibrili, a.s. Thot pastaj, u ktheva te Musa alayhis salam, mirë po para kësaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shumë transmetime se edhe një herë është bërë operacion. Do të thon kur i ka pas 6 vjet e kemi sqaruar në xhami këtu që e ka bërë Allahu nishan operacion dhe e ka pastruar nga e keqja dhe përse ditë një herë para se të shkon në Isra dhe Miraç edhe një herë e ka bërë operacion. Pse? E ka përgatitur që të përballon ajrin e jetën e ku e di une që ka mundet me pas në kje e tjerë. Sepse njëri ju nuk ka mundësi me këtë trup që e ka tash me shku 10 km lartë. Por shemëll, kur t'hip në aeroplan, atje në alto 10 km minus 30 gradë, minus ftoft. Edhe ajrë ka, nëse shkon edhe më lartë, nuk ka ajrë ma. Ndalet ajri. Edhe njëri ju nuk mundet me jetu. Pa ajrë. A është e vërtetë? Pa frim marja, mundet më jetu, nuk mundet njëri u mjetu. Dhe Allah në shane e ka bërë dhe njërë operacion dhe e ka pregatit mi përbalu të gjitha ata levizjet në përqje që i ka bërë deri te Allahu subhanu ta'ala. Të ndërshëm vëzër, kër është këthit e Musa a.s. i ka thonë Musa a.s. o pengameri Allahut, shka të obligoj Allahut, ka thonë 50 namazën 24 orë. Ka thonë, vallahi, me më dëgju mu, shkoj lutë Allahun, ta shkurton pak punën e namazeve se shumë është. Unë mendoj që populli jotë, si pas asaj që e kam pas problem me popullin tim, nuk ka mundësi populli jotë dhe umeti jotë mi falë 50 namazën ditë. E ka ditë, Musa e selam. E ka ditë, shtu 100% e ka ditë. Edhe për më shumë shkon të Allahun, lishonu e lutë, deri shkon këtheje, shkon këtheje, deri sa vjen në pes namaze. Kur vjen pes namaze, Musa a.s. prap, nga dhimta e, sa i ka hek shumë momentin e vetë, dhe ju ka dhim për nga meri sëllë Allahus, dhe më thot, shko me luta Allahun, edhe pak ma poshtë. Për mësa më ka thonë, vallahi, ma më vjen mare me luta Allahun ma poshtë, s'ka ku shkon ma ma ponë se pensë. Atë këshin ka një atë dibile. Që e për shembol ta shpenjës janë me pas mundësimi i bënd di. I bënd di mëse mas 20 dhe thonë, a ka mundësien e bajmë një se shumë janë di. A e bajmë heqen e rrinë mratë. Dhe më dhonë një, por atë qka këtë njerë njëri unë do punë nuk vetët. Sepse njëri unë shumë të njerë shumë i dobet, sa që kritë punë të janë ashkollon. Dhe ma pak edhe nuk jetë asë gjanë. Dhe më dhonë, kështu është historia Isra's e Mirajit të ndërshëm vëzër. Mirë po, në këtë rrugëtim që e ka bërë, për jështam, Gjibrili ja kanë zjerë qumshtin dhe ja kanë zjerë alkoholin, vërën, rakim. Edhe për jështam e ka zjerë qumshtin, e para, e dita. Atje lartë i ka bërë 4 lumej. Di lumej që duken dhe di lumej që nuk duken. Ata di lumej që duken, cilët janë, ta dini me moment, janë Nili dhe Eufrati. Edhe këta e djetarë thonë e kanë burimin prej gjenetit dhe di lumej që nuk duken. Do t'jenë gjenet, insha Allah. Nili, lumi, nil. Onë shumë i gjatë në Afrikë edhe Eufrati. Onë në Irak. Në Irak e në Turqie edhe Kasiria, pak në Turqie kështë në mëna. Ta di lumej janë, por shemëll, në librat e vjetër, kur përmendat Iraki dhe disa vende, shtete, pas Irakit atje, Uzbekistanit, Tajik, Erbenia, Azerbejxan, Iran, nuk kanë pas emra ata si kur tash, kanë thonë ma wara an nëhër, qka janë shtete pas lumit, kanë aludu të lumi Eufrat dhe Tigër, dy lumej ko Iraki, Eufratin dhe Tigrin, që ta dini, për ata që unë jam i sigur që shumice e dini.
Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kam pa thot me laqen që e mbron xhehenemin, ama çka me e pa bëj moral, hiç nuk qesh. A ka kuptim tash edhe me laqe që të rritë deri në xhehenem dhe gjithë ditën të kesh, të bën cirkus. A shkon? Nuk shkon. Pse nuk shkon? Po zarmat i ka. Nuk o loj. Do me thonë e kam pa, thot me laqen që e mbron xhehenemin, edhe e kam pa të mrolur. Pastaj thot, i kam pa njerëzit që han pasurin e jetimave. Ama, a do një me ditë si i kam pa? Po, thot buzët i kishin si turin të deveve. E kini pa deve që farë turin i ka. Nësi kina pa kështu nga, të manë televizi këti kina pa. Shumë turinin e madhë. Qështu thot, ata që e kanë hangë pasurin e jetimave, buzët i kanë pasë. Dhe përtipnin kafshata nga zjari dhe gurë të skuqur. E nësi a mërë menja dë njoni, kur dalin ditë në gjikim me turinin, si devës më të hoje pasurin e jetimave. Ja ba në burë, mos i merë jetimave, të vallas mund në mirujt, e javajmë qarën, e jo mi marë për shkak pasurin që e kanë me avjetë pasurin. Tjetra, thot i kanë pa ata që e hanë kamatën, me stomaqët, stomak, bark të madh shumë. Bark i madh nuk ka shembull në tenë. Bark i më i madh ata zon 200 kg. Nuk ka bark i madh kë. Qëllimi aludohet tu te bark për shembull 1000 kg. Kreta ato thot shtrim që nuk kanë pas mundësi me lëviz hiç prej barkut të madh. Edhe thot ato tjerë gjehenem lit hetshin mbi barkët e kamatagjive. Ato të shtrim, se së në ka leviz. Edhe këto gjenë në mli tjerë të ezë mbi barkun e atyre që e hanë, japin dhe marin kamat. Thot i kam pa zina gjitë, hanin nga mishë, do me thonë, kishtë mishtë keqë dhe mishtë të mirë. Ama zina gjitë, nuk ishtë kojke menja me hongë mishtë mirë, pa hajke mishtë kaltë, mishtë softë. Të ndërshë vëzën, ishallë Allah në alergon nga këto që i ka përmenjë për nga mirë, sallallahu alaihi. Thot Ibni Qajim el-Gjauzije, rahimahullah, thot kur ka artë për mësam kër është këthi, transmitohet dhe thot se për mësam kër është këthi, në shtratin e vetë, endë shtrati ka tjeni në zeftë. Paramendoje për sa shpete ka po udhën. Islam, Miraç, kretë to, mabete, edhe është këthi, endë shtrati në zeftë. Kër është ngritë në mëndjesë saba, ju ka të regu njerëzive si kanë besu. Kër e ka dëgju e Bobekri ka thonë, o, për nga mërë Allah, vallahi, betë besoj, hiqë, mosë mundo me më spjegu ma të tje. Thot, ti e si dik, ti e i vërteti i besueshmi, ti e i drejti besniku, ti e Ebu Bekër, ja kalon atë ditë emnin, Ebu Bekër e si dik, radiallahonu. Do me thonë, këtë rast, Ebu Bekri e merë emnin si dik, për shkak se e ka besu Islam dhe Miraxhin që ka u thupi nga Meri sallallahu alaihi wasallam. Të ndërshëm vëllezër, kjo është argument shumë i qartë se pejgamberi ka qenë pejgamberi i Allahut, sepse secili pejgamber ka pas mucize, ka pas mrekulli. Për shembull Allahu dhe lëshon thot li nuri e hu min ayatina. Do të thonë ne ti tregojmë pejgamberit sa të tjerëve për argumentet dhe fuqinë tonë. Po për pejgamber tjerë thot wa kadhalika nuri Ibrahim, kështu e kemi bën ti shef Ibrahimi me lekutus semawati wal ard, krijesat në qiell dhe në tokë, wal yakuna min al muqinin, edhe të jetë i rahashëm, edhe ta beson më mirë. Thot për Musa alayhis salam li nuri e kemi në ayatin al kubra, edhe e kemi dërguar argumente të mëdha Musa alayhis salam që ai t'i flenë shpirti dhe t'a shefë se është e vërtet dhe t'ja u vërteton ose t'ja vërteton popullit vetë. Kjo është ajo që e përgatitëm për Isra'n dhe Miraxhin. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vazhdon me davetin e vetë, me thirjen e vetë.
Ma herët ka viti 19 i pejgamberis, 6 veti ka takun në Mina dhe është marrë vesh nga Jethribi, nga Medinja. Mirë po tash ato 6 vete kanë organizu betimin e parë në Akabe ose betimin në Besnikri. Këtu kanë gjenë 12 bura. Kjo kanë ndodhë në vitin 621 si pas kalendarit tanë. Dhe me thonë për Islam ka lindë në vitin 571, kjo ka ndodhë në vitin 621. Janë taku në vendin e quajtur Akabe në Mina. Pejgamberi sallallahu aleyhi sallam me 12 bura që ka nardhë prej Jethribit, emrin e ka pas, pastaj shëndrohet në Medine. Transmeton Imam Bukhariu, radiallahu, rahimahullah, nga Ubadet e Ibn Samit, thot, na ka than atë dit kërë kemi dhanë besën pejgamberi alayhi salam, pejgamberi salam na ka mësu kështu, ka than të alo e jani dhe ma jepni besnikrin dhe betimin se nuk do të bëni shirk dhe nuk do të bëni ortakri Allahut, e dita se nuk do të vidhni, e treta se nuk do të bëni zina, e katërta se nuk do të vrisni fëmit dhe nuk do të bëni shpifje për njerëzit e ndershëm dhe për gratë e ndershme. Kështu me radhë. Në më thonë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ta shkërkon besnikri, betim ndërmet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe njerëzive të Medinës se kjo fej kështu urdhënon, në qëfëse ma ipni dorën se do të rini, bëhemi shok, bashkëpunojmë, punojmë bashkë. Mirë po, në qëfëse nuk ma ipni besën atër, nuk kam çka rri dhe pse kontaktoj me ju. Të ndërshëm vëzër, pas saj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të thonë bëhet më i fort edhe në Mekë edhe në Medinë, e dërgon një sahabe me emrin Mus'ab ibn Umair radiallahu anhu, ki ka qenë ambasadori dhe thirr si i parë që i ka dërguar pejgamberin prej Mekë në Medinë të thret njerëzit në fejnë Allahu subhanahu wa taala. Mus'ab ibn Umair në Medinë ka jetu të shtëpia një sahabës me emrin Es'ad ibn Zirare, dhe ati i kanë bo takimet, i kanë bo ligjeratat, i kanë bojt derisa s'ka meq shtëpi nga ensarët e Medinës që nuk ka një islam. Kjo ishtë marveshje e parë që i ka bo për islam në Akabe. Pastaj e ban marveshjen e dit në Akabe. Prap, ndërmet pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, mirë për në këtë rast kanë qenë 73 bura dhe gra që kanë ardhur nga Medinja. Dhe kanë organizuar njësoj takimin Mina, mirë po fshehur azi, mos ta kuptojnë mushrikët e Mekës. Të ndërshëm vëzër, thot Ka'b ibn Malik el Ansariu, rahimahullah ose radiallahu anhu, kje transmiton këtë biset, thot, kemi dalë në haqë, haqin ende pa u bon farsë, si pas asoj në që e bëjmë, do më thonë haqin e atë hershëm. Pejgamberi sallallahu aleyhi sallam erdhë dhe në takoj, mirë po nuk ishtë vetë, me vete e kishtë marë haqin e vetë, me vete e ka marë haqin e vetë ose gjajajin e vetë. Mirë po thotë ne, nga ana jone kemi pas një njeri shumë zgjuar dhe zoti, me emrin Abdullah ibn Amr ibn Haram, dhe i kemi thonë, o Abdullah, fol ti dhe nisë ti bisedën me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Atëherë thot, e nisëm bisedën, mirë po i kemi pas 70 disa bura, ose 73 bura dhe di gra kanë qenë me ne, që erdhen të japin besën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Do më thonë, pejgamberi ka qenë me axhin e ti, Abbasin, radiallahu anhu. Pastaj, fillojnë ta shkruajnë një marrëveshje se në bazë çka edhe në bazë pikave që do t'i vendosin atit, në bazë asaj që do të punojnë dhe do të vazhdojnë me punë dhe duke thirrën fe. E para, thot Ka'bi radiallahu anhu, i kemi shkruajt disa paragrafe të betimit. Do më thonë, ne betojmë o manë, çka mu betu? Në paragrafe, na që jemi marrëveshje, e para, të jemi të dëgjueshëm dhe të bindur në punë dhe në dembeli. Do më thonë, edhe kur të jemi në punë, të dëgjojmë për nga shtam, mirë po edhe kur të jemi në punë,
ta ndëgjojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E dita të furnizohemi kur kemi pasuri dhe kur jemi fugara. Do me thonë ta furnizojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ushtrinë se ka nevojë. Ta financojmë thirën fe, edhe kur kemi pasuri, mirë po edhe kur nuk kemi pasuri. E treta, të jemi të përpikt në punët e mira dhe të i pengojmë njerëzit nga punët e likta. El emër bil ma'ruf, vë nehja nil munker. Do me thonë, të i thrasim njerëzit në punët mira dhe të i largojmë njerëzit nga punët e likta. E katërta, të punojni në emër të Zotit të të mos friksojni nga qërtimi askujt. Do me thonë, njeriu, kur ta planon islamin, nuk ka nevoj mu mërzit se çka ka me thonë dikush. Kur ta vendosin me farë namazin, nuk ka nevoj mu mërzit se po më shef dikush. E pesta, dhe të më ndihmoni kur ju drejtoh, për e mësam ka thonë kështu, ju ensarët e Medinës duhet me ndihmu mu kur unë ju drejtoh, juve të më mbani sikur se që e mbani vetë vetën gratë e juja dhe fëmijët e juaj. Njeriu e mbron vetë vetën, për e mështëm ka thonë, si e mbron vetë vetën me mbrojt edhe mu? Si e mbron gruan tante me mbrojt edhe mu? Si e mbron fëmitë të tu me mbrojt edhe mu? Mirë po njëri me emnin Ebul Hithem, thotë ja Rasulullah, është e vërtet krejt kjo marveshje, ne do të përkrajmë dhe do të pranojmë, mirë po, po du me ta përmend një problem që e kemi në Medine, që mos thuhet që se kemi dit. Për e mështamur thot urdhna, thot në atje kemi jahudi, familja Gatafan, familja Benu Kurejda, edhe familja Benu Kajnuka, tre familje të mdhajan jahudi. Dhe ma ata, vetëm se nuk ka këput litari, hazër e lufta, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, fillon të qeshet edhe thot, fjala e ime është këtu, gjak për gjaku, mirë, nëse doni me qenë mirë me ata, edhe unë jam mirë me ata. Në që fëse hinin luft me ata, edhe unë jam luft me ata. Ka me luftu atë që e luftoni ju, dhe ka me bon pache me atë që boni pache ju. Kështu janë marrë vesh atëherë, janë ngrit të gjithë dhe ja kanë dhonë dorën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po këtu e përmendëm ne që kanë qenë digra dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ja u ka dhonë dorën atyre grave, edhe këta gra transmetojnë pastaj Hazreti Aisha transmeton dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam asnjëherë asnjë gruas tuaj nuk i ka fol për dorë. Kjo ishte një pyetje para 3-4 ditëve, tash po e vërtetoj, më shumë. Të ndërshë vëzër, mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam para se të krijet krejt biseda në Akabe, thot ju jeni shumë në Medine, duhet mi caktu 12 prijes, udhëheqës, do të familja Eus, edhe do të familja Khazreq, atëherë atë i caktu 9 bura nga Khazreqi dhe 3 bura nga Eusi. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ju jeni për mua në Medine sikur havarijunët që kanë qenë për Isaun alayhi salam. Do me thonë, në këta u ka lidh shumë pejgamberi sallallahu alayhi salam, se u ka dhanë krejt punt në Medine në dorë këtire 12 burave që i përmendëm më herët. Të ndërshëm dhe zërmir, po shejtani si gjdo herë, këtë marveshe e kanë kuptu mushrik të Mekës ende pa shku prej mezhlisit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me shokët e vet nga Medinja. Shejtani ka thonë, o Kurejshit, o njerëzi të Mekës, e jeni shef një çfarë marrveshje ka bën pejgamberi Muhamedi me njerëzit e Medinës. Atër vin ata, mirëpo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam urdhënon, shpërndahen ata të gjithë, mirëpo bin dorë dy vet, njëri me emrin Sa'd ibn Ubade.